Himni britanik johoj në arg dhe triumf. Me intonimin e tij ponderohet mysafiri britanik Keir Starmer, që u bë pjesë e ceremonisë ditës së rrëmbushimit, datë që shënon fundin e luftës së parë botërore, 160 më parë. Prezenca Starmer këtu bëri histori me që u bë lider i parë i Mbretërisë së Bashkuar, i cili merr pjesë në këtë ngjarje të rëndësishme, që kur Winston Churchill ju bashkua generali de Gaulle në vitin 1944. Andaj bashkë me kurorat e luleve, ndëruan edhe ushtarin e panjohur, duke përkujtuar kështu 10 milion luftëtarë të rënë në betejat e Evropës që sakrifikuan për lirin dhe paqen. Para kësaj ceremonie, Keir Starmer zhvilloi një takim dypalësh me Emmanuel Macron në Palatin Elise. Brengë tyre si pas një zëdhënësi të Downing Street ishte kthimi afërt i Donald Trump në shtëpinë e bardhë dhe e qasja e tij për luftrat në Ukrainë dhe lindjen e mesme. Të dy liderot po ashtu zotuan për bashkëpunim për të ndalur kontrabandën dhe emigracionin e palishëm në Evropë. Macron dhe Starmer pritet që nga Parisi të udhtojnë në Baku të Azerbejxhanit, ku mbahet samiti i klimës COP29.